doja që të ulim kokat për një sekondë dhe të lutemi që Zoti do të flasë, do të flasë përmes fjalës tij. Padre dashur, vim në praninë tënde të shenjtë. Vim o Zot, si mëkatarë, por vim si të shenjtë. Vim si mëkatarë, Zot, por të falur. Vim si mëkatarë, Zot, që është treguar një favor kaq i madh, një mëshirë kaq e madhe në birin tënd të dashur, që jo vetëm na ke shpëtuar nga dënimi i mëkatit, nga pushteti i mëkatit, por na ke bërë neve bijtë tu, dhe ne si bijtë tu afrohemi te këmbët e tua, Zot, vim tek fjala jote. Lutem o Zot që fjala jote tani të na flasësh përmes saj, përmes frymës së shenjtë. Lutem o Zot që ne ta dëgjojmë atë si fjala jote, ta pranojmë atë, zbatojmë, jetojmë sipas saj, që sot ju nuk rron vetëm me bukë, por nga çdo fjalë që del nga goja jote, si shtohet fjala jote. Në emër të Krishtit ti kërkojmë këtë gjëra për lavdinë tënde. Amen. Mirë, si vendosni ju se çfarë është e mirë dhe e drejtë për ju? Mbi çfarë baze pra gjykoni? Në çfarë mënyre i masni gjërat? Në çfarë gjykoni gjërat? Kur ndërtuesit apo inxhinierët ndërtojnë, ka një njësi mace apo jo, metrin apo kilogramin e gjitha më radhë. Po ne si masim gjërat në jetë? Me çfarë kriteri? Me çfarë mase? Ashtu si na duket neve mirë? Mbi çfarë pra mënyre? Si të na hajë neve mendja? Ose ashtu si të na shkojë neve më shumë për shtat, domethënë ashtu siç ne mendojmë se është e mira. Madje pyetja që unë kam tutja, a jemi në gjendje edhe të aftë të gjykojmë siç duhet nga vetja jonë prej vetes tonë pra në jetën tonë? A jemi në gjendje me të vërtetë në veten tonë përcaktojmë se çfarë është e mirë për ne dhe për lavdinë e Perëndisë? A dim në fakt ta drejtojmë dhe të veprojmë si duhet në jetën tonë pa Perëndinë? Si mendoni? A jemi në gjendje të qeverisim dhe të drejtojmë jetën tonë në vetë? Fjala e Zotit na tregon që kur Perëndia krijoi njeriu dhe krijoi njeriu që kishte një marrëdhënie dashurie me Perëndin, krijuesin e tij dhe me njëri tjetrin. Por edhe një herë, njeriu nuk u krijua nga Perëndia që të jetonte i pavarur nga Perëndia, të jetonte pra një jetë të pavarur. Njeriu nuk mund të drejtojë dhe nuk mund të qeverisë veten e tij pa Perëndin. Si erdhim, pyetja që un kam për ju është kush është burimi juaj i vërtetës? Pra çfarë quheni ju të vërtetë? Atë çfarë ju duket ju e vërtetë? Kush ju këshillon juve si veproni dhe si mendoni? Ose pyetja që shtrohet me tutje, a këshilloheni ju nga vetja juaj apo nga bota? Apo në një burim tjetër që ju mund të keni? Dhe pyetja tjetër që kam me tutje, a e dini që personin që ju këshilloni më shumë gjithkohës është vetja juaj. Ju këshilloni pjesën më të madhe të kohës, vetëm tuaj dhe këshilloni njëkohësisht edhe të tjerët. Pyetja është si këshillojmë njëri tjetrin? Si këshillojmë vetveten? Cili është burimi i këshillës që vjen këshilla jonë për veten tonë edhe për të tjerët? Pyetja pra përsëri është cili është burimi juaj përfundimtar, autoritar që thoni po kështu duhet të vepruar? A duam që jeta jonë pastaj të jetë e qëndrueshme? A duam që jeta jonë të jetë pa lëkundur nga stuhitë e jetës, pra nga vështirësitë që përballemi në jetë? A duam që jeta jonë të ketë një themel të fortë dhe të qëndrueshëm? Atëherë le të dëgjojmë se çfarë thot fjala e Perëndisë sot. Dhe sot çfarë dua të bëjmë është të ndalemi tek burimi përfundimtar i së vërtetës. Pra kush është burimi autoritar përfundimtar i së vërtetës? Autoriteti në fakt i pagabushëm. Autoriteti përfundimtar i të vërtetës, i pagabushëm, pa gabime, është Bibla, fjala e vetme e Perëndisë. Dhe në fakt, pikërisht këtë vit, saktë në muajin tjetër, me 31 tetor të vitit 1517, Martin Lutheri përzdoi 95 tezat mbi portën e Wittenbergut në Gjermani, dhe kjo shënoi në fakt nisjen e reformimit dhe mbushen plot 500 vjet me 31 tetor të muajit tjetër. Kështu si rrjedhim, ne si kish e quajmë me vende të rëndësishme që kemi ndosur të bëjmë një seri prej 6 mesazhesh mbi 5 solat e reformimit. Unë shpresoj që i dini 5 solat e reformimit.
janë sola do thotë vetme. Edhe sola e parë që ne kemi parë, kemi nisur ta shikojmë nga hera e kaluar, pra do të kemi 5 sola, 2 sola, një sola do ta shikojmë në 2 pjesë. Herën e kaluar kemi nisur pjesën e parë që trajtoi Bredi, nga kemi marrë në fjalën e Perëndisë. Dhe sot pra do të fokusohemi te Sola Scriptura. Pra jemi te 500 vjet reformim. Sola Scripturën thashë do ta shikojmë në 2 pjesë dhe sot do ndalemi pikërisht në pjesën e dytë, Sola Scripturën, edhe do të fokusohemi çfarë duam të themi ne, çfarë kuptojmë ne me fjalën Sola Scriptura, dhe cila është domethënia e Sola Scripturës, ose ndryshe në shqip vetëm Shkrimi. Në fakt, ju në buletinin tuaj keni marrë të shpjeguar shkurtimisht 5 solat e kishës dhe jetës krishtere. Ndryshe janë quajtur 5 solat e reformacionit, në faqet e parë të buletinit. Dhe sot ndalemi tek sola e parë, edhe çfarë kuptojmë me Sola Scriptura. Edhe në fakt e keni edhe në fletën aty përpara. Sola Scriptura, përgjigjja e kësaj pyetje është kjo. Pra pyetja që bëhet është cili është autoriteti vetëm për të krishterët në çështjet e besimit dhe praktikës, vetëm Shkrimi. Dhe gjithashtu në brendësinë e buletinit ju keni edhe një citim, që është një rrëfim i Westminster, shikojmë Sola Scriptura, edhe keni një citim brenda buletinit që në fakt na jep një përmbledhje të mirë se çfarë është Sola Scriptura. Tërë këshilla e Perëndisë në lidhje me të gjitha mundonin gjërat, të gjitha gjërat domosdoshme për lavdinë e tij, shpëtimin e njeriut, besimin dhe jetën, pra gjitha këto gjëra, tërë këshilla e Perëndisë në lidhje me këto çështje është hedhur qartë në Shkrimet ose përmes rrjedhimeve të mira dhe domosdoshme që mund të nxirren nga Shkrimet. Pra, të cilave nuk mund t'ju shtohet asgjë në asnjë kohë, qoftë përmes zbulesave të reja të frymës ose traditave të njerëzve. Pra edhe një herë, shumë shkurt, në Bibël ne kemi tërë këshillën e nevojshme të domosdoshme të Perëndisë në lidhje me çfarë? Për lavdinë e tij, shpëtimin e njeriut, besimin dhe jetën, dhe këto vijnë ose në mënyrë drejt për drejt ose përmes rrjedhimeve të domosdoshme të rëndësishme që nxirren nga vetë Shkrimi. Dhe këtyre shkrimeve nuk mund t'ju shtohet në asnjë kohë asgjë, qoftë përmes zbulesave që mund të pretendohen që mund të vinë në ditën e sotme. Zbulesa e Perëndisë ka përfunduar, është mbyllur, dhe apo traditave njerëzore. Pra shpresoj që jemi të qartë, kemi një përmbledhje të mirë se çfarë është Sola Scriptura. Pra çfarë është në themel të Sola Scripturës? Themeli i kësaj edhe një herë le të jemi qartë, si besimtarë krishterë, si kishë e Krishtit, që Perëndia në Bibël, në fjalën e tij të vetëm, na ka bërë të njohur neve gjithçka që na duhet në lidhje me besimin dhe jetën praktike. Pra si njëri nuk mund të thotë që unë nuk di, sepse na çdon gjithçka. Autoriteti edhe një herë i vetëm, i pagabueshëm, i mjaftueshëm, i plot, përfundimtar, gjendet në Bibël, në fjalën e Perëndisë. Gjithçka që na duhet në rrëdim është në fjalën e Perëndisë. Gjërat që ne nuk duhet të dim, nuk janë. Sepse në fakt nuk duhet të dim, si mendoj. Tani, që të keni një farë ideje se çfarë është Sola Scriptura, përpara se të vazhdojmë të kuptojmë më mirë në fakt pozicionin tonë biblik dhe çfarë do të thonë kjo gjë për ne si besimtarë dhe si për kish, me lejoni që të ndalem shkurtimisht në lidhje me pozicione të ndryshme mbi Biblën, pra pozicione të ndryshme të grupeve të ndryshme që kanë mendime të ndryshme në lidhje me Biblën. Dhe ju lutem dëgjoni pak me vëmendje sepse të gjitha kemi 8 pozicione të ndryshme. Kemi spari pozicionin e Islamit ose Islamizmit, që t'jemi të qartë. Ata thonë, Bibla ka qenë fjala e Zotit, por ajo është korruptuar nga të krishterët, pra ajo është ndryshuar, si rrëdhim nuk mund t'i besohet më si fjala e Zotit. Pastaj vim te pozicioni i kishës katolike dhe i kishës ortodoks lindore, megjithëse e kam shtuar pozicionin vetëm më mbrapa, është pak a shumë i ngjashëm me njëra tjetrën. Por, sipas kishës katolike romake, Bibla dhe traditja janë autoriteti i vetëm i kishës, qoftë për besimin, qoftë për praktikën. Papa është mbi Biblën dhe traditën sepse ai ka të drejtën ekskluzive nga Jezu Krishti për të interpretuar Biblën dhe gjithashtu të flasë në emër të Krishtit. Papa, sipas kishës katolike romake, është zëvendësi i Krishtit mbi tokë. Dhe ky pozicion buron në fakt nga interpretimi i gabuar i vetëm një shkrimi në Bibël, Mateu 16, 18 dhe 19, dhe
dhe sipas pozicionit katolik romak, Bibla nuk është e mjaftueshme. Pra nuk kemi gjithçka që na duhet në lidhje me besimin dhe praktikën. Dhe sipas këtij pozicioni nuk është e mjaftueshme dhe përfundimtare, dhe e vërteta gjendet nga ndërthurja e shkrimit mes traditës dhe është autoriteti i papës përmes klerikëve peshkopëve që përcaktojnë se cili është interpretimi i vetëm i shkrimit. Pra askush tjetër nuk mund të interpretojë shkrimin përveç papës me gjithë rrjetin e tij të klerikëve. Kështu që ai ka autoritetin përfundimtar se çfarë thot Bibla. Ky është pozicioni i kishës katolike romake. Edhe nëse doni të dini pse i them kisha katolike romake, mund të pyesni, ndonjë që është kurështar. Pastaj kemi pozicionin biblik të kishës ortodokse lindore dhe është i ngjashëm me atë të kishës katolike, nuk ndryshon shumë. Ne themi në shqip një pikë loti. Sipas kishës ortodokse lindore, Bibla dhe tradita janë autoriteti i kishës apo jo, nuk ndryshojnë shumë. Ata pretendojnë se kanë ekskluzivitetin gjithashtu nga apostujt sipas traditës së interpretimit të shkrimit, kisha përmes patriarkëve dhe peshkopëve dhe pristërinjve përcaktojnë se çfarë ata besojnë dhe praktikojnë përmes shkrimit dhe traditës. Bibla nuk është e mjaftueshme dhe kjo plotësohet nga kisha dhe nga tradita. Dhe përsëri, kisha ortodokse mëson që vetëm ata kanë ekskluzivitetin që vjen direkt nga apostujt përmes tyre dhe gjithë shekujt dhe gjithë historisë kishës, dhe vetëm ata mund të interpretojnë Biblën saktë dhe nëse ti do që të shpëtohesh, duhet porta për në parajs, porta për tek Krishti, porta tek Perëndia kalon nga kisha ortodokse. Duhet bësh ortodoks ose ti nuk je shpëtuar. Pra, ata në fjalë ndryshme duhet të zgjatën në këtë pikë. Ata pretendojnë që kanë ekskluzivitetin e Jezu Krishtit, të shkrimit dhe çdo gjë tjetër. Porta kalon tek ata. Pastaj kemi pozicionet e dëshmitarëve të Jehovait, nuk do të zgjatëm shumë këtë. Ata besojnë që Bibla është fjalë e Zotit, por megjithatë ata vetë kanë ndryshuar edhe versionin origjinal të Biblës dhe e kanë përshtatur me doktrinat të versioni tyre quhet bota e re. Pastaj vim tek pozicioni i mormonëve, e kam zgjatur pak mormonët, mbredhja përmendi pak herë kaluar, por lejoni të shkurtimisht të mund të zonë nga ekrani të ndalim se çfarë është pozicioni i mormonëve ose shenjtorëve të ditëve të fundit. Ato besojnë që Bibla nuk është e mjaftueshme dhe ndërkohë që është transmetuar gjatë viteve, ajo ka humbur shumë pjesë të vlefshme dhe të rëndësishme. Ato besojnë te Bibla që është fjala e Perëndisë për aq sa përkthehet saktë dhe kjo është relative sipas tyre. Dhe mënyra më e mirë, më e besueshme për të marrë saksinë ndonjë pasazhi biblik nuk është ose nuk vjen përmes krahasimit të pasazheve të tjera biblike, por duke krahasuar me librin mormonit, pra është një libër që ato pretendojnë që e ka ardhur nga, besojnë nëse nuk janë gabim, nga një emill mormoni dhe me zbulesat e kohës së sotme. Ato vazhdojnë të besojnë që vazhdojnë të ketë zbulesat e ditës së sotme. Mormonët besojnë në 4 libra kryesor. Libri i mormonit, që besohet që është një zbulesë tjetër e Jezu Krishtit për Amerikën e lashtë nga viti 2000 para Krishtit deri në vitin 400 para Krishtit. Pastaj kemi një libër tjetër që quhet Doktrina dhe Beslidhjet, pastaj është një libër tjetër që quhet Perla e Çmimit të Madh, dhe libri tjetër i fundit sipas tyre është Bibla, por interesant, është Bibla versionit të mbretit James. Jo një Bibël, por vetëm versioni i mbretit James. Pastaj vim tek pozicioni i ateistëve apo grupeve të tjera të ndryshëm. Bibla është një libër njerëzor dhe nuk është fjala e Zotit. Janë edhe grupe të tjera që mund të përmendim këtu, por për hir të kohës nuk mund të përmendim të gjitha. Megjithëse unë s'kam mbaruar, kemi edhe 2 pozicione të tjera. Këto janë më kryesore, por kemi edhe pozicionin e kishës ungjillore protestante. Në parim, tani më lejon të theksoj këtë që në përgjithësi kisha ungjillore protestante beson që Bibla është fjala e frymëzuar e Zotit dhe është e pagabueshme dhe është autoritet i vetëm përfundimtar. Tani, duhet kuptojmë që brenda bashkisë së madhe të kishës ungjillore protestante ka dallime në lidhje me këtë pozicion. Edhe unë nuk të ndalem në gjitha dallimet dhe gjërat që mund të stresohen, por kryesisht kishat e shëndetshme nga ana frymërore përmbahen pra kësaj të vërtetë që Bibla është autoriteti i vetëm i pagabueshëm, i plotë dhe i mjaftueshëm i Perëndisë që na çdonë për besimin dhe për praktikën. Por disa kisha thonë që besojnë që Bibla është fjala e Zotit, por nga ana tjetër më shumë gjëra që besojnë dhe praktikojnë, ata vetë nuk ngjasojnë ose nuk burojnë nga Bibla. Edhe gjërat që ata thonë është që Bibla
ka dalë jashtë kohës, dhe nuk flet më për gjërat e ditës së sotme, ishin çështje, mbase shpesh referohen, po këto ishin çështje kulturore, kështu që si rrjedhim, ata vetë bëhen autoriteti përfundimtar. Tani gjithë çështja gjithmonë qëndron këtu me Biblën. Ose Bibla është autoriteti ynë përfundimtar, ose ne bëhemi autoriteti përfundimtar. Nuk ka rrugë zgjidhje tjetër. Ose do ne shtrohemi asaj si fjalë e Zotit, ose ne do të bëhemi autoriteti vetëm përfundimtar. Dhe kjo është sfida dhe brenda kishës mbjellore protestante. Por, le të vim tek një pozicion i fundit, dhe i thoni kush ka ngelur? Kemi ngelur ne apo jo? Domethënë kemi ngelur ne si besimtarë. Pozicioni juaj mbi Biblën. Po ju si e trajtoni fjalën e Zotit? A është ajo autoriteti juaj përfundimtarit të vërtetës që drejton jetën tuaj dhe përcakton veprimet tuaja të përditshme në çdo fushë të jetës tuaj? Apo ju e pranoni në mënyrë fetare? Po, Bibla është fjalë e Zotit. Por nga ana tjetër bëni si doni vetë. Ose çfarë ju duket më e përshtatshme, ose nuk e lexoni, nuk e studioni, nuk e meditoni dhe nuk operoni në jetën tuaj sipas saj, sepse nuk shikoni nevojën e saj në jetën tuaj. Pyetja që ne po flasim ose shtrojmë është, nëse Bibla është fjala e Zotit dhe është autoriteti vetëm përfundimtar, atëherë çfarë do thotë kjo për jetën tonë të krishterë? Çfarë do thotë kjo për kishën tonë? Për këtë do të shikojmë së bashku, le të shkojmë tek 2 Timoteut kapitulli 3, pra 2 Timoteut kapitulli 3, vargjet 14 deri në 16. Pra 2 Timoteut, le të lexojmë këto vargje së bashku. Kemi edhe në ekran, ju lutem hapni edhe Biblat tuaja, por ti qëndron ato që mësove dhe u binde plotësisht, pra është pali që shkruan Timoteut, por ti qëndron ato që mësove dhe u binde plotësisht, duke e ditur se prej kujt i mësove dhe se që nga fëmiria i njeh shkrimet e shenjta, të cilët mund të bëjnë të ditur për shpëtimin me anë të besimit që është në Krishtin Jezus. I gjithë shkrimi është frymëzuar nga Perëndia dhe është i dobishëm për mësim, bindje, ndrejtje dhe për edukim me drejtësi që njeriu i Perëndisë të jetë i përkryer tërësisht i pajisur për çdo vepër të mirë. Kështu që çfarë do bëjmë është, do të shikojmë së pari që Bibla është fjala e plotë dhe mjaftueshme e Zotit, dhe pastaj do të shikojmë 4 rrjedhime të rëndësishme të Biblës si fjala e Zotit për ne. Dhe së pari do të ndalemi tek pika kryesore, dhe tema që ne do të shikojmë në fakt, do të ndaj temën kryesore. Bibla, fjala e vetme e frymëzuar e Perëndisë, fjala e tij e plotë dhe mjaftueshme, e pagabueshme, le të jetë autoriteti ynë përfundimtar i vetëm në çdo aspekt të jetës tonë, në jetën e përditshme, që ne si njerëz të tij të jemi tërësisht pajisur për çdo vepër të mirë për lavdinë e tij. Tani, pyetja që shtrohet shumë shkurt dhe shumë thjeshtë është kjo. Më lejoni t'ju drejtohem drejt për drejt. Në mënyrë që fjala e frymëzuar e Perëndisë të na udhëheqë ne në çdo fushë të aspekt të jetës tonë, dhe të na përpajisë ne tërësisht si njerëz për të bërë çdo vepër të mirë për lavdinë e Perëndisë, çfarë vendi duhet zëra jonë? Çfarë roli ka fjala e Perëndisë në jetën tonë? Pra, do shkojmë në pikën e parë, fjala e Zotit si fjala e vetme e frymëzuar nga Perëndia, dhe pastaj do shikojmë 4 rrjedhime kryesore. Le të ndalemi tek pika e parë. Këtu kemi gjithë të, por nuk do t'ju. Pra vim tek pika e parë, pra e rëndësishme. Bibla është fjala e plotë dhe e mjaftueshme. Pra vini re, çfarë thotë? Pse ne kemi siguri të Bibla? Apostulli Pavli i kujton Timoteut dhe i thotë në vargun 17, i gjithë shkrimi thotë është frymëzuar nga Perëndia. Dhe çfarë do thotë kjo? Do thotë që fjalë për fjalë, i gjithë shkrimi ka marrë frymë ose ka marrë jetë nga vetë Perëndia. Çfarë do thotë kjo shprehje? Fryma ime nuk vjen nga jashtë meje, po vjen nga brenda meje, del nga mushkrit dhe çfarë del prej meje është fryma ime, apo jo? E ka origjinën prej meje. Dhe të thuash tani, kuptojmë që shkrimi është frymëzuar nga Perëndia. Fjalë për fjalë, nuk është fjalë e frymëzuar, thotë ka marrë jetë ose ka marrë frymë nga Perëndia. Pra siç unë si njeri jetoj, pse unë jetoj? Sepse më ka dhënë frymë Perëndia. Dakor? Më ka dizenjuar Perëndia, më ka përcaktuar gjithçka që unë funksionoj është prej Perëndisë. Dhe fjala e Perëndisë, që është fjala e Perëndisë, është tërësisht vepra e tij. Përmes autorëve të tij, sigurisht. Pra të thuash që shkrimet marrin frymë nga Perëndia është mënyra më e mundshme e fortë për të thënë se çfarë kemi ne në duar, pra në këtë libër, nuk është thjesht një mendime njerëzore, por është fjala e vetë Perëndisë. Pra çfarë kemi ne në dorën tonë është e vërteta e Perëndisë së plot fuqishëm, të gjithë ditur, që është gjithë mençur,
që është e pagabueshme, pa gabime, që nuk gabon, e gjitha dhe e tëra e vërtetë dhe e drejtë, gjithmonë e saktë dhe absolutisht e besueshme. Kjo është kuptimi i fjalës së rrëzuar nga Perëndia. Pra nuk ka asnjë libër tjetër të ngjashëm me këtë. Në të tërë botën ne mund të kërkojmë, por nuk ka asnjë libër që përngjan me Biblën që të na jap edhe sigurinë që na jep neve fjala e Perëndisë. Shkrimet që morën frymë nga Perëndia na janë dhënë nga Perëndia, edhe një herë që është i gjithditur, i cili nuk ka nevojë ta mësojë ndokush ndonjë gjë, i cili nuk ka ndonjëri apo ndokush tjetër jap këshilla atij, ai nuk ka nevojë për këshilla, i cili nuk ka nevojë për informacion jashtë vetes. Asnjëherë nuk habitet, nuk e dija që Genci mendonte gjëra të tilla. U befasova sot. Këto gjëra kur nuk ndodhen me Perëndisë, sepse ai është Perëndi. Ai është plotësisht dhe tërësisht i ditur. Meqense tani ky libër merr frymë merr jetë nga Perëndia, kjo e bën këtë libër të veçantë, ndryshe nga çdo libër tjetër, dhe që duhet kushtuar rëndësi mbi çdo libër tjetër, mbi çdo gjë tjetër. Kjo gjë pra jep vlerë këtij libri sepse është frymëzuar nga Perëndia. Kjo gjë bën këtë libër të dobishëm. Kjo gjë i jep arsye këtij libri që na bën neve të përkryer dhe na pajis neve tërësisht për të bërë gjithçka që Perëndia pret prej nesh. Çfarë kemi në këtë libër është ndonjëherë vërteta e Perëndisë që vjen tek ne për ne si njerëz. Kjo është arsye pse ne duhet madje të ngazëllohemi. Perëndisë i pëlqeu ta zbulojë veten e tij në fjalën e tij. Ne mund të mësojmë për Perëndinë në këtë libër, ne mund mësojmë për Perëndinë duke vëzhguar qiejt dhe gjithçka që ai ka krijuar, por ne mësojmë ose njohim Perëndinë personalisht përmes këtij libri. Ai na flet neve përmes këtij libri. Por nëse edhe një herë do ta njohësh Perëndinë, e njohim përmes Krishtit, por edhe përmes Krishtit që është Perëndia e gjallë dhe i mëshiruar mbi tokë, edhe Krishtin ne njohim përmes fjalës së Perëndisë. Pra Jezusi nuk e gjen hapësirë, nuk e gjen krijim. Kështu që nëse duam të njohim Perëndinë, nëse duam të dimë të vërtetën, nëse duam të dimë diçka të drejtë apo të gabuar, nëse duam diçka nëse është e gabuar apo jo, e saktë apo jo, duhet vim te fjala e Perëndisë. Në Bibël pra kemi një standard absolut. Ne mund të shkojmë te ky libër me një siguri absolute që çfarëdo që thot Bibla është e drejtë, e gabuar, është e gabuar. Për shkak se Bibla është fjala e Perëndisë, ajo është e përsosur, është e pastër, është e drejtë, është e vërtetë, është drejtësia e tëra. Për shkak se Bibla është fjala e Perëndisë, është në gjendje të restaurojë njeriu në brendshëm, të na gëzojë, të na bëjë të ditur, të na pastrojë, të na japë të kuptuar, të korrigjojë mendimet tona, të korrigjojë perspektivat tona, të na japë kënaqësi, të na paralajmërojë, të na mbrojë nga rreziku, të na ndërtojë, të na ndihmojë të marrim mendime të mençura, të na ndryshojë, të na transformojë, të na bëjë me të vërtetë të realizojmë, të na bëjë të jemi të suksesshëm në çdo lloj gjëje për lavdinë e Perëndisë, të na drejtojë në gjithë rrugët e tij, gjithë mrradh, dhe mund të jap pasazhe nga Bibla të gjitha në lidhje me këto. Por meqense Bibla edhe një është fjala e plotë, e mjaftueshme, e pagabueshme, që na ka dhënë Perëndia, cilat janë rrjedhimet e kësaj të vërtetë të madhe mbi fjalën e Perëndisë. Le të shikojmë 4 rrjedhime kryesore që Bibla është fjala e Zotit. Sfari. Fjala e Zotit duhet të jetë supreme në jetën tona. Edhe më lejo të kujtoj një fjalë të Zotit Jezus që në fakt citon nga Dhjata e Vjetër. Njeriu nuk rron vetëm me bukë, por rron nga çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë. Pra çfarë do thotë kjo? Pra nëse ne do të përmbledhim 4 rrjedhimet që vinë më mbrapa, pra nëse shkrimet janë fjala e Zotit, atëherë duhet të jenë më të rëndësishme për ne, më të rëndësishme se sa ushqimi i përditshëm, më të rëndësishme se sa dëshirat tona themelore, më të rëndësishme se sa nevojat tona, çdo gjë tjetër. Fjala e Zotit duhet të jetë parsorë në kishën tonë, duhet të jetë parsorë në jetën tonë, duhet lexuar, duhet studiuar, duhet mësuar për saj, duhet medituar për saj, duhet dëgjuar dhe duhet zbatuar. Por çfarë thot konkretisht? Le të shkojmë te edhe një herë te pra rrjedhimi i parë, rrjedhimi i parë. Fjala e Zotit duhet të jetë supreme në jetën tona. Edhe shikojmë së pari në shtëpitë tona. Shikojmë tek 2 Timoteu 3:14, nëse jeni atje. Edhe ju thashë ta mbani Biblën atje apo jo. Atje thuhet, por ti qëndron ato që mësove dhe u binde plotësisht duke i ditur prej kujt i mësove. Tani nga kush i kishte mësuar Timoteu këto gjëra? Në fakt po të shkojmë te 2 Timoteu kapitulli 1, pra mund të hapni 2 faqe sa mund të bjerë në Biblën tuaj, te kapitulli 1 vargu 5, dhe thotë
sepse kujtoj thot besimin e sinqert që është në ty, i cili më parë ishte te gjyshja jote, Loide, dhe te nëna jote Eunike, dhe jam i bindur se është edhe te ti. Shikoni çfarë roli kanë gjyshjet dhe nënat. Kishte kaluar nga gjyshja te nëna edhe tek te Timoteu. Jeni gjysh sot, jeni nën, apo çfarë do që jeni, keni një detyrë shumë të shenjtë për Perëndisë. Me niprit, me mbesat, me fëmijët tuaj, me këtë qoftë, që transmetoni atyre fjalën e Perëndisë. Nuk ka gjë më të shenjtë dhe gjë më të mirë që ju mund të bëni ndaj fëmijëve tuaj, para se të çonin, siguroni që ata kanë shkuar në shkollën më të mirë, kanë bërë ushqime të mira, mbeshur me bukur, me gjë më radh. Çfarë ju mund të mendoni, dhe theksojmë vonë, është e rëndësishme që të marrim fjalën e Perëndisë. Fjala e Perëndisë kishte kaluar pra nga gjyshja te nëna dhe te Timoteu. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që fjala e Perëndisë duhet të jetë supreme në shtëpitë tona. Edhe si ju mendoni se nga e kishte marrë këtë ide gjyshja apo nëna e Timoteut që fjala e Perëndisë duhet ishte supreme në jetën e çdo familje, në jetën e çdo kreu familje, çdo shtëpie. Në fakt te ligji për të rirë mund ta mbani shënim, ligji për të rirë 6 deri në 9 thuhet kështu. Vendoseni kudo fjalën e Perëndisë në shtëpitë tuaj, vendoseni te pllakët e shtëpisë, te porta, rreth shtëpisë, mbusheni shtëpinë me fjalën time, thot Zoti. Kudo, nga do që të hedhësh syt, jetë fjala e Perëndisë. Por jo thjesht si fetarizëm, por që të na kujtojnë edhe fjala e Perëndisë. Tani, kjo është diçka që ka vlerë për ne të gjithë që jemi prindur. Le të mos lejojmë që fëmijët tanë të vdesin në uri, apo jo. Do të ishte e paftyrueshme një prind që të lë fëmijët pa kujdesur nga ana shëndetësore, nga ana ushqimore, nga veshjes, nga gjithë rradh, apo jo. Por duhet të them një gjë. Më e rëndësishme se sa ushqimi fizik për fëmijët është ushqimi i fjalës së Perëndisë. Nëse ne nuk jemi të kujdesshëm që ne të kujdesim për çdo gjë tjetër, por t'i lëmë fëmijët pa fjalën e Perëndisë, pa ushqyer me fjalën e Perëndisë, ne u kemi shkaktuar atyre dëmin më të madh. Ne mund të jemi kujdesur që kemi ushqyer për 20 vjet, kemi veshur gjithë më radh, por nëse nuk i kemi ushqyer me fjalën e Perëndisë, çfarë do ndodh? Mund të kemi dhënë fëmijëve të gjithë të mirat e botës, dhe fëmijët shpirti i tyre shkon në ferr, çfarë vlerë ka? Ky ushqim ata do t'i mbajë për jetën e përditshme, do t'i mbajë për tërë këtë jetë, do t'i mbajë për tërë përjetësinë. Kështu që nuk duhet lihet më njanë, nuk duhet lihet mbasdore. Pra le të mos i lëmë fëmijët të vuajnë urije. Arsye problemi që kanë fëmijët është sepse vuajnë urije. Uria nga fjala e Perëndisë. Etja për Perëndimin. Trashëgimia e jetës së Timoteut, në fakt, le të jetë trashëgimia e jetës tonë, trashëgimia e fëmijëve tanë. Si rezultati i punës tonë si prindër. Ne jemi brezi i parë, në fakt edhe brezi i parë ka rëndësinë si do hedhim themelin në brezat që do të vinë. Pra më rëndësishme për fëmijët se sa të hanë mëngjes, drek apo darkë është se fëmijët ushqehen dhe të binden fjalës së Perëndisë. Kjo është një fushë që unë vetë ka nevojë të rritem edhe jo vetëm për të mësuar teorikisht, por ta jetosh fjalën e Perëndisë përpara tyre. Edhe para se të kalojmë tek pikatjetër për shkak të kohës, do të tregoj një histori të shkurtër, po debatonin disa krishterë me njëri tjetrin edhe po thonin që kush është përkthimi më i mirë i Biblës. Njëri tha është versioni Brady James, njëri tha versioni ky ai. Autor njëri dhe tha, shiko, versioni më i mirë i Biblës ta është përkthimi i nënës ta. Nëna e tij e kishte përkthyer me fjalë të gjalla, me veprime të gjalla, me gjithçka në jetën e tij që e kishte kuptuar se çfarë thonë fjala e Perëndisë. Përkthimi më mirë është përkthimi i nënës. Edhe babai apo jo. Se nuk babai të dikesh. Pra, fjala e Perëndisë duhet të jetë supreme në shtëpitë tona, fjala e Perëndisë duhet të jetë supreme edhe në kishat tona. Në kishën tonë. Shikoni tek 2 Timoteut kapitulli 4, vargu 1-3, se çfarë i thot Pali Timoteut. Po të përbëj thot përpara Perëndisë dhe Zotit tonë Jezu Krisht, që ka përgjykuar të gjallët të vdekur, në dukjen e tij dhe në mbretërinë e tij, prediko fjalën thot. Pra në kishën e Krishtit çfarë duhet predikohet? Fjala, dhe vetëm fjala.
ngul këmbë me kohë e pa kohë, kritiko dhe qorto, këshillo dhe me durim, thotë e doktrinë, sepse do të vi koha ku njerëzit nuk do të dyrojnë doktrinën e shëndosh, por sipas endjeve të veta do të mbledhin grumbull mësues për të gudulisur veshët dhe do të largojnë veshët nga vërteta e do të sjellin drejt prallave. Pra detyra e kishës bashkë me drejtuesit e saj është që të sigurohen që në këtë podium dhe në kjo kishë drejtohet, qeveriset, predikohet vetëm fjala e Perëndisë. Jetohet vetëm fjala e Perëndisë. Dhe nuk janë vetëm drejtuesit, por Bibla thot pak më poshtë, ose nuk jam gabim, apo jemi të e para Timoteu 3 është nuk më kujtohet tani, po një nga e para Timoteu thotë që kisha është shtylla e mbështetjes së vërtetës. Kështu që kemi parë që fjala e Perëndisë duhet supreme në jetën tonë, në familjet tona, në kishë, pastaj shikojmë rrjedhimin tjetër të rëndësishëm dhe do të shikojmë që fjala e Zotit çfarë bën fjala e Perëndisë. Dhe në fakt nuk do të ndalem më shumë për shkak të kohës, por do të shikojmë, shpresojmë pak shpejt. Së pari do të shikojmë fjala e Zotit na shpëton. Shikoni pak me vëmendje. Nëse ju doni dini lidhje me shpëtimin, ku duhet ta gjeni këtë fjalë e Perëndisë? Dhe që nga fëmijëria e njeh shkrimet e shenjta, të cilat mund të bëjnë të ditur thotë për shpëtimin në anë besimit që është në Krishtin Jezus. Pastaj vim tek vargu 16. Para se në javën që ne do të vim do të shikojmë sola, kush vjen nga Sola Scriptura, sola e hirit, sola e besimit, sola e Krishtit dhe sola e lavdisë Perëndisë. Kështu që në javët që vijnë ne do të shikojmë më mirë në lidhje me çfarë thotë fjala e Perëndisë në lidhje me shpëtimin, kështu që nuk do të zgjatëm më shumë për. Pastaj vim tek fjala e Zotit na mëson. Shikoni çfarë thotë. E gjithë shkrimi është frymëzuar nga Perëndia dhe është i dobishëm. Për çfarë është dobishëm fjala e Perëndisë? Si rrjedhim është i dobishëm për mësim. Dhe kjo do thotë që ne duhet të shkojmë te fjala e Perëndisë me gatishmëri dhe me dëshirë për çfarë? Për të mësuar. Ju duhet të vini, pra ne duhet të vim si një student me qëndrimin e një nxënësi. Tani kjo do thotë që ne afrohemi me qasjen, jo me përqasjen, me qasjen që ne nuk dim dhe ato nuk vinë pra duhet vinë ato që ne nuk dim dhe ato na bëjnë të ditur në lidhje me shpëtimin. Ne nuk e dim se çfarë është shpëtimi, por na bëjnë të ditur në lidhje me shpëtimin dhe ato mund ta mësojnë në lidhje me shpëtimin. Shkrimi thotë që mendjet tona janë arrësuar nga mëkati, janë verbuar nga mëkati te Efesianë 4:19. Dhe ne duhet vim te fjala e Perëndisë të ndriçojmë mendjet tona. Në veten tonë ne jemi në errësirë, prandaj fjala e Perëndisë na mëson. Pra, pyetja që unë kam për ju, drejt vëllezër dhe motë, si e mbani ju vetëm? E mbani vetëm si të ditur, që ju jeni i mençur, që ne mendojmë që jemi të aftë, të mendojmë, të veprojmë, të marrim mendimet, si rezultat nuk shkojmë te fjala e Perëndisë. Sepse ne mendojmë që jemi të mjaftueshëm në vetvete. Tani, o jeni ju i mjaftueshëm, është fjala e Perëndisë e mjaftueshme. Nuk ka rrugë tjetër. Ose ju jeni autoritet ose është autoritet fjala e Perëndisë. Në realitet ne jemi në fakt të marr, por thjesht nuk e dim këtë gjë. Edhe i budalla po ta pyesë që ai budalla, edhe budallai më i madh nuk e pranon që është budalla, si mendoni? Nuk e pranon. Sepse nuk e din. Ne mund të jemi një më i paditur në botë, thjesht nuk e dim që jemi. Edhe asnjëri nga ne nuk thotë që jam i paditur. Por ama Shkrimi na thotë që ne duhet vim të Shkrimi sepse ne jemi të paditur. Shkrimi na mëson. Kështu që ne duhet të vim tek burimi i të vërtetës, tek drita e Shkrimit. Askush nuk e zbulon të vërtetën nga vetja vet. Sepse ne nuk jemi e vërteta, nuk kemi të vërtetën. Ne nuk jemi e vërteta sepse vërteta është vetëm fjala e Zotit. Zoti Jezus te lutja e tij ndaj Atit te Gjoni 17 thotë shënderoj o At shënderoj ata në të vërtetën dhe fjala jote është e vërteta. Pra ne mund ta njohim të vërtetën përmes fjalës së Perëndisë. Dhe në mënyrë përfundimtare, kjo vjen vetëm nga fjala e Perëndisë. Perëndisi ka pëlqyer ta zbulojë veten e tij përmes fjalës së tij, kështu që ne duhet të shkojmë te fjala e tij. Bibla është dobishme për mësim, pra çfarë thotë kjo? Na mëson edhe pozitivisht. Çdo gjë për sa i takon jetës dhe perëndishmërisë, pra gjithçka që ne duhet të dimë për jetën dhe perëndishmërinë, është në fjalën e Perëndisë, pra ne duhet të shkojmë tek ajo. Edhe vargu 17 thotë që ajo është e vetme për të na bërë ne të aftë për të bërë vepra të mira për lavdinë e Perëndisë. Nëse ju thoni që unë bëj mirë, pa fjalën e Perëndisë, ju në fakt nuk po bëni mirë, po bëni keq. Sado që ju duket ju mirë. Nëse ju nuk jeni mësuar, bindur, drejtur, edukuar nga fjala e Perëndisë, ju nuk po bëni mirë, ju po bëni vetëm keq.
Se vetëm fjala e Perëndisë mund na është e dobishme dhe është aftë, na mësoj, bind, ndreq, edukoj që për të qenë tërësisht pajisur për çdo vepër të mirë për lavdinë e Perëndisë. Prandaj mos u mburni që jeni duke jetuar një jetë të mirë, një jetë të shenjtë, ju jeni një mentor i madh, nëse ju nuk kaloni kohën me Perëndinë dhe fjalën e tij. Është thjesht një gënjeshtër që ju besoni, me cilin ju keni mashtruar veten tuaj. Siç thot Jakobi 1:19 se nuk gaboj. Pra ideja edhe negativisht, nuk ka fushë të jetës për cilën Bibla nuk flet. Përmban të vërtetë të rëndësishme që na ndihmojnë në marrëdhënie me Perëndinë, në marrëdhënie me njerëzit, si punojmë, si studiojmë. Kudo në çdo fushë në të kaluarën të tashme në çfarëdo lloj kuptimi që ju mund ta merrni, në fakt vini re, shpreha që thot çdo gjë përfshin gjithçka. Apo jo? I gjithë shkrimi është për çfarë? Për çdo gjë, përfshin gjithçka. Do thot çdo gjë. Tani vim tek jo vetëm që na shpëton, pra na drejton tek shpëtimi, na mëson, dhe pastaj shkurtimisht fjala e Zotit na bind. Pra ndërkohë që ne afrohemi te fjala e Zotit, afrohemi për të mësuar, për ta treguar kush jemi, çfarë jemi duke bërë, dhe pastaj na tregon neve që diçka nuk shkon me jetën tonë, dhe që do thotë që ne kur afrohemi te fjala e Perëndisë duhet të vim për të na qortuar, që do thotë duhet ta mirëpresim qortimin e saj, apo jo. Për përfituar sa më shumë prej fjalës së Perëndisë, çfarë thot vargu? Shkrimet e shenjta janë të dobishme për qortim. Dhe fjala qortim, dhe koncepti i qortimit në fakt nuk është në krye të listës gjërave që ne duam të bëjmë as për veten tonë as për tjerët, apo jo. Megjithatë është dobishme që të shkojmë te fjala e Zotit për të qortuar veten dhe për të ndihmuar për të pajisur në fjalën e Perëndisë për të qortuar edhe të tjerët. Kjo është detyra jonë e dyfisht. Pra ne duhet jemi të gatshëm që të pranojmë çfarë thot Perëndia, për ta mësuar, për ta qortuar, dhe kjo qoftë kur e lexojmë vetë, qoftë kur e dëgjojmë apo qoftë kur flasim me dikë. Pra në çdo rast ne duhet jemi të gatshëm të mirëpresim fjalën e Perëndisë, sepse ajo është autoriteti vetëm për ta thënë neve për ta mësuar, por jo vetëm autoriteti vetëm për ta mësuar, dhe burimi vetëm për të na treguar çfarë nuk shkon në jetën tonë. Nëse ne nuk shkojmë asnjëherë te fjala e Perëndisë dhe nuk e dëgjojmë Perëndin, çdo gjë është në rregull në jetën tonë, sepse nuk e dimë se çfarë nuk shkon. Prandaj vetëm fjala e Perëndisë është në gjendje që të na qortojë. Pra ne kemi nevojë vazhdimisht të vijmë fjala e Perëndisë. Te Hebrejve 4:12, fjala e Perëndisë është e gjallë. Ajo depërton thot deri në skutat më të errta ndan gjithë ato pjesë të ndryshme të njeriut në kuptimin thot ai. Pra vetëm fjala e Perëndisë mund të ndryshojë, të na tregojë neve mendimet tona, të na tregojë neve veprimet tona, të na tregojë synimet tona, qëllimet tona, motivet tona, gjithçka vjen nga fjala, na tregohen nga fjala e Perëndisë çfarë nuk shkon me to. Prandaj ne duhet vim te fjala e Perëndisë. Pra duhet vim me qëndrimin. O Perëndim, më trego se çfarë kam, Zot më trego ku e kam gabim, më trego ku nuk po veproj si duhet, Zot më trego ku duhet të ndryshoj. Dhe pastaj vim tek fakti tjetër që fjala e Zotit gjithashtu na ndreq. Pra ne duhet jo vetëm të pranojmë qortimin, por duhet të ndreqemi, pranojmë korrigjimin, që të përfitojmë me vërtet nga shkrimi, nga duhet të mësojmë, duhet të bindemi, duhet ta bind neve për çfarë nuk shkon jetën tonë. Edhe pastaj vim tek ndreqja. A nuk është kjo e mrekullueshme? Në fakt Bibla nuk na lën neve për to. Bibla na rrezon. Bibla është si një bisturi që na hap neve, por është edhe si një doktor i mjaft i mirë dhe që na mbyll dhe na shëron. Pra fjala e Perëndisë është e mrekullueshme vëllezër dhe motra. Nuk është që na rrezon për to, na godet, vërtet na godet, por na godet për të na ngritur. Synimi i fjalës së Perëndisë është për të na ndihmuar. Qortimi nuk është thjesht për të qortuar. Por qortimi është për t'ju ngritur, pra për t'ju ndihmuar. Pra kështu që kur vim te fjala e Perëndisë, edhe një herë, ajo vetëm që na bind, por na korrigjon, por jo vetëm kaq. Fjala e Zotit na trajnon. Çfarë do thotë kjo? Do thotë që fjala e Perëndisë na tregon edhe shtegun si duhet ecin, pra të përfituar nga fjala e Perëndisë siç duhet, sipas Timoteut. Ne duhet të edukohemi në rrugën e duhur, pra të vazhdojmë të ecim në rrugën e duhur, pra cili është drejtimi i duhur. Pra fjala do thotë që më shumë është të trajnosh, pra dhe ideja këtu është që ta disiplinoj, të tregoj, të orientoj, të mësoj, pra edhe ideja është që pavarësisht se dikush mund thotë që un kam marrë zakonet që janë nga prindrit, kam pas një jetë kështu ashtu, gjithmonë. Pavarësisht nga këto, fjala
Perëndisë thotë që është në gjendje të na tregojnë edhe rrugën e dur, na orientojnë në rrugën, ta mësojnë edhe rrugën e dur. Pra, ne që nga lindja kemi zakone mëkatare, që nga lindja ne kemi gjëra nga më të ndryshme që ne kemi mësuar, por prapë përsëri fjala e Perëndisë përmes mësimit, bindjes, ndreqjes, na mëson e drejtuar dhe na çon neve në drejtimin e dur. Prandaj ne në fakt një pasazh i mirë që ju mund të shkoni, është Efesianëve 4:17-32, dhe tërë jeta e krishterë, pra tërë shëndërimi i jetës tonë është zhveshja të mësuarit të zhveshjes së jetës së vjetër, sipas njeriut të vjetër, dhe veshjes së njeriut të ri, sipas shkrimit sipas fjalës së Perëndisë, që do thotë që çdo ditë na shkron te Perëndia për na treguar çfarë jemi gabim dhe për na mësuar neve çfarë duhet veshim, pra çfarë duhet zhveshim edhe çfarë duhet veshim. Pra si duhet mendojmë dhe si nuk duhet mendojmë, si duhet veprojmë, si nuk duhet veprojmë. Pra, fjala e Perëndisë është tërësisht e aftë për të bërë të gjitha këto gjëra. Në fakt, mund të ndaleshim si e bën fjala e Perëndisë këtë, por për shkak të kohës nuk do të ndalem, por një herë tjetër mund të trajtojmë, ose nëse ju keni ngjeshur për arsye të ndryshme, fjala e Perëndisë nuk e ka këtë forcë në jetën tuaj. Ne vazhdimisht ju themi që ne kemi këshillimin biblik, ne mund të këshillojmë, mund të ndihmojmë, okay, keni ngjeshur këtu, po ne mund të ndihmojmë. Pra ne gjithë jemi si barka të vogla në lum që jemi duke ecur fare mirë përgjatë lumit, kur krejt pa pritur ngjecim në një rrënjë pemë të madhe dhe ato kemi ngelur, nuk po rritemi, nuk pa ecim përpara. Dhe kjo është, ne gjithë kemi nevojë për këshillimin e fjalës së Perëndisë për ta hequr atë rrënjën, edhe për ta shkputur nga ajo dhe të vazhdojmë të dëshpëlizohemi, të rritemi gjithë më radhë. Prandaj juftoj që nëse keni vështirësi me fjalën e Perëndisë, diçka u ka ngjeshur në jetën tuaj, nuk ka asgjë për tu pasur turp. Cili prej nesh ka nevojë të rritet? Unë kam nevojë të rritem, unë her pas here marr këshilla nga persona të ndryshëm, pra të gjithë kemi nevojë të rritemi. Dhe në fund fare, fjala e Perëndisë gjithashtu na pajis, që njeriu i Perëndisë të jetë i përkryer tërësisht i pajisur për çdo vepër të mirë, për lavdinë e Perëndisë. Pra fjala e Perëndisë është ajo që na bën të aftë, na bën të zot, si themi, na bën pajis tërësisht për të bërë atë çfarë do Perëndia për jetën tonë. Vetëm fjala e Perëndisë është në gjendje ta bëjë këtë. Vetëm ajo është e aftë. Dhe pyetja që un kam, para se të vim drejt fundit, vëllezër mota, si duhet vim të Shkrimi? Para një duhet vim të Shkrimi, apo jo? Se po them në Shkrimi, nuk ka rëndësi si vim të Shkrimi, po si duhet vim të Shkrimi? Vim të Shkrimi me qëndrimin e dur, me qëndrimin e një nxënësi që dëshiron të mësoj, me qëndrimin e përulur duke dëshiruar të qortohet, me qëndrimin e besimit duke parë për ndreqje dhe duke përmbushur udhëzimet drejtëse që jep, dhe me qëndrimin një dyshepulli që dëshiron të trajnohet dhe duke ditur se që do trajnohesh vetëm nëse vjen te Shkrimi, rregullisht, në mënyrë konstante dhe në mënyrë të vazhdueshme. Pyetja që un kam për ju, po ju. A do të besoni ju të vërtetën e Shkrimit të shenjtë që 3:16 gjithë Shkrimi është i frymzuar nga Perëndia dhe është i dobishëm për juve? Është nëse dobishme, është vetëm që është dobishme. Nëse do të besosh, përdore Shkrimi në këtë mënyrë, pra si duhet vjen të Shkrimi? Duhet vjen me këtë ide. Fjala e Zotit është mjaftueshme për ne, le të besojmë fjalës së Perëndisë. Dhe pastaj le të vim tek pika e fundit, fjala e Zotit na kënaq. Edhe në fakt unë ju ftoj që të merrni pak kohë, mbani shënim këto pasazhe sot. Nuk e di tamam se kanë vënë Romakëve 16-17, por mendoj se arsyeja pse kanë vënë është që ati që ne i bindemi, ai është Zoti ynë. Jo ati që themi që ne i bindemi. Pastaj shkoni te Mateu që do ta shikojmë së bashku tani. Joni 17-17, një varg për ta mësuar përmendësh. Jakobi 1:19, bëu bërësi i fjalës. E para tjetrit 2:1-3 thotë, dëshiroj fort qumshin e fjalës me anë të cilës mund të rritesh. Ashtu si një fëmijë nuk mund të rritet pa qumësht, edhe një krishter nuk mund të rritet pa fjalën e Perëndisë. Prandaj vëllezër motra ju ftoj, ju përbetoj në emër të Krishtit, në cilin ju besoni, shkoni te fjala e Perëndisë. E nëse nuk kuptoni, eja ne jemi të gatshëm të ndihmojmë. Prandaj Perëndia na ka thirrur. 2 Pjetrit 2:19-21, që thotë fjala e Perëndisë përsëri nuk është fjalë njerëzish, por është frymzuar përsëri, është çfarë Perëndia na ka dhënë neve. Psalmi 19, çfarë don fjala e Perëndisë? Pastaj tërë Psalmi 119, një psalm mendoj që ja vlen se secili për ne ta mbaj përmendesh. Pastaj Psalmi 1 përsëri dy rrugët e njeriu. Rrugën e mëkatarëve, gjon këshillën e mëkatarëve apo gjon këshillën tënde apo gjon këshillën e fjalës së Perëndisë, si do jetë njëri, si do jetë tjetri.
Pra, a do të jesh një njeri që gjen kënaqësinë tek fjala e Perëndisë, te medituari i fjalës së Perëndisë, që do të jetë si një pemë, thotë që është i ka rënë thellë thotë në ujë dhe që do të lulëzojë në çdo kohë dhe në çdo kohë të jap frut, apo do të jeni një njeri që jetoni sipas vetes tuaj dhe që kur të vinë kohat e vështira ju do të thani. Pra, çështja është si do të vim tek fjala e Perëndisë. Pra, vëllezër motra, kur përballemi me konceptin e asaj çfarë ne besojmë si kish, si besojmë që si kish në tërë historinë e kishës. Shkrimi është edhe një herë, është i plot, është i mjaftueshëm, i pagabueshëm, i vetëm i pagabueshëm. Dhe është gjithçka për sa i përket çdo gjëje. Pra nëse është kështu shkrimi, atëherë ne duhet të veprojmë ose duhet të reagojmë ndaj asaj që besojmë, duhet ta trajtojmë shkrimin si të tillë. Edhe ju më thoni pse ka kaq shumë krishterë që nuk janë pajisur si duhet, jetojnë një jetë të mjerueshme. Kanë probleme me jetën, nuk e përdorin shkrimin, nuk vinte shkrimi. Nuk e vlerësojnë shkrimin. Bibla ka mësime thon doktrinare, por nuk ka mësime praktike. Marrëzia më e madhe që kanë thënë krishterët në gjithë kohrat. Doktrina nuk është praktike, doktrina është tepër praktike. Në çfarëdo lloj pike që ne jemi në marrëdhënien tonë me Zotin, le të kërkojmë të rritemi, ndryshojmë sepse një krishter i vërtet rritet. Por për ta mbyllur, le të shkojmë së bashku te Mateu kapitulli 7 24-29. Vëllezër motra, duhet ta hap tamam zemrën time ndaj jush. Është një gjë që Zoti më ka bindur mua. Një gjë që dua që domethënë një bindje në zemrën time që besoj që është nga fjala e Perëndisë, nga Zoti. Vëllezër motra, ju përbetoj. Ju thras në emrin e Krishtit. Ndaloni se luajturi lojën si krishterë. Mos luani me Krishtin. Mos luani me fjalën e Perëndisë. Mos luani, mos jeni krishterë vetëm me emër. Vëllezër motra, ndaloni se bërini lojra të kishe, lojra si krishterë. Nëse je krishterë, jeto si krishterë. Nëse nuk je krishterë, ne urojmë që të mendosh dhe të kthehesh te Krishti, por jeni harxhuar në kot. Let hamë le tim se nesër do vdesim. Vëllezër motra, nëse je krishterë, jeto si krishterë. Hajde tek fjala e Perëndisë. Dhe pyetja ime është qartë dhe drejt për drejt, vëllezër. Do ta ndërtoni jetën tuaj mbi mendjen tuaj, mbi këshillën tuaj, mbi atë çfarë ju duket ju e drejtë, apo do ndërtoni jetën tuaj mbi themelin e pagabueshëm, të vetmin autoritet pagabueshëm, të vetmin autoritet përfundimtar, për të vetmin të vërtetë që mund t'ju mësoj, mund t'ju qortoj, mund t'ju bind, mund t'ju pajis, mund t'ju ndërtoj, që t'jeni tërësisht të pajisur, jo vetëm për të, por jetën që do të vijë. Kjo është fjala e Perëndisë. Edhe Jezusi na e përmbledh mjaft mirë neve tek Mateu kapitulli 7, vargu 24 deri 29. Edhe ai na thot drejt për drejt. Thot kështu: Kushdo pra që i dëgjon këto fjalë të mia, thot dhe i bën, do të krahasohet me njërin të mençur që e ka ndërtuar shtëpinë e vet mbi shkëmb. Dhe ra shiu dhe erdhën lumenj, e fryn erat, u përplasën mbi atë shtëpi dhe nuk ra, sepse ishte themeluar mbi shkëmb. Pra Jezusi po thot kështu: do na ndërtoni shtëpinë tuaj, jetën tuaj mbi fjalën time, pra do të merrni fjalën time, do ta zbatoni atë. Jeta juaj do të jetë e sigurt. Nga çdo lloj fortune me cilën do të përballeni, do të qëndroj. Por, nga ana tjetër thotë kështu: kushdo që i dëgjon këto fjalë, pra kushdo që do të dëgjon fjalën e Perëndisë dhe nuk i bën, do të krahasohet tot me një njeri, thotë çfarë? Çfarë njeriu është ai? Si mendoni? Budalla. I marr. Që e ka ndërtuar shtëpinë e vet mbi rër. Dhe ra shiu dhe erdhën lumenj, e fryn erat, u përplasën me atë shtëpi. Dhe ajo ra dhe rënja saj që e madhe. Dhe ndodhi që kur Jezusi i mbaroi këtë fjalë, turmat mbetën të habitura dhe doktrina e tij, sepse ai mësonte se një që ka autoritet dhe jo se Skriptura. Kjo është autoriteti i Krishtit. Kjo është fjala që thot Krishti, nuk jam unë. Krishti thot, nëse do ndërtojmë jetën e tij mbi fjalën e tij, duke bërë fjalën e tij, jeta jonë do të jetë e fortë, e qëndrueshme ndaj çdo lloji gjëje. Nëse do të preferojmë fjalën tonë apo të botës, shtëpia jonë do shembet. Këtu në këtë jetë edhe në jetën që do të vijë. Zgjedhja është e jona. Le të lutemi së bashku. Pati dashur, vinë në pranimin tënd të shenjtë. Edhe falenderojmë Zot që ti na ke dashur neve aq shumë sa na ke dhënë fjalën tënde. Ne ke zbuluar veten tënde përmes fjalës tënde.
Falenderoj që dërgove birin tënd të dashur, i cili është Perëndia në mish njerëzor, në cilin duke parë të ne shohim ty, duke parë të ne njohim ty. Që falenderoj që ne ke zbuluar përmes tjerës. Falenderoj që fjala jote është e përsosur, e plotë, e pagabueshme, pa gabime, tërësisht e plotë, tërësisht e mjaftueshme. Edhe që ajo, dhe vetëm ajo, e vetmja që është frymëzuar prej teje, që është e aftë, është në gjendje, është e dobishme, na mësoj, na bind, na ndreq, na edukoj, na rris, na pajis neve tërësisht për të bërë çdo gjë të mirë për lavdinë tënde në këtë jetë e jetën që do vi. O Zot, lutem që gjithsesi prej nesh të marrë seriozisht në sinqeritet dhe me të vërtetë këto fjalë, ose dëgjoj fjalën tënde dhe nuk do të jetë një shurdhër apo një që ngurësohet sot nga mëkati, nga djalli, nga bota, edhe nuk bindë fjalës tënde. Lutem o Zot që gjithsesi vinë prej nesh do të dëgjoj fjalën tënde tani dhe do të bindet asaj. Të lejoj fjalën tënde të bëj gjithë punën e saj për të pajisur tërësisht për të bërë ditën. Në emrin e Krishtit lutemi. Amen.